bashkisë Tiranë, zotin Belind Kalliçi. Sa shumë jemi, ju dëgjoj nga këtu deri ke sheshi Skënderbej. Rama ik! Rama ik! Sa shumë jemi, Rama ik! Shqipëria sot është e derdhur e gjitha këtu në shesh. Në 103 vjetorin e saj si kryeqytet, Tirana sot është më e gjallë, më e shëndritshme, më e bukur se kur me ardhjen tuaj. Sot i kemi zemrat plot, se kemi në fakt miq nga e gjithë Shqipëria, nga çdo krahin e nga çdo qytet i vendit. Jam mirë se erdhët e ju lumshin këmbët. Tirana na ka mbledhur gjithëve, na ka bashkuar për të kundërshtuar një zëri të gjitha padrejtësit që i bëhen vëndit ton pikërisht nga kjo godin këtu. Tu është dhe strumbullari i gjithë këshiave, i gjithë aferave që kanë marë lekët dhe miliardat e eurove nga arka jon e përbashkët. Miliarda euro që në fakt janë marë fermerve, minatorve, naftarve, spitaleve, shkollave, kopsheve e çerdheve. Para që u vodhën me asfalt elektoral, me farsa rindërtimi dhe me incinerator imaginar. Para që jepen agjentëve tuaj për të lënë vendin pa opozit, që shqiptarët të mos kenë alternativë në zgjedhje, që 14 maj të jetë një diele zakonshme dhe jo një ditë shpresë për ndryshim. Po përse paguajnë këta për të eliminuar opozitën kur e konsiderojnë veten pathyeshëm? Paguajnë sepse kanë frikë nga opozita, kanë frikë nga 14 maj, kanë frikë nga ju, nga vota juaj dhe nga fuqia që ju jep vota. Përse zhvillojnë këta takime sekrete dhe përse fshihen? Këta fshihen sepse marrëveshjet që bëjnë janë të palishme, janë korruptive dhe antidemokratike, e janë vetëdijshëm që këtë radhë, për fatin e tyre të keq, kanë shkelur në kallo. Një pyetje kam për gjithë ju dashur miq. Kush e ka parë kryeministrin? Ku është ky VIP-i që del çdo ditë në televizor? Ku është zari i tim Bashkinë e Tiranës që pak vite më parë tha se do ta varte këtu ke palmat e kryeministrisë? A e ka parë njëri këto ditë? Rrugës për këtu a e pat trafikun e Tiranës, e sa kohë duhet për të mbaruar një punë? A e pat Batërdinë me kulla që është bërë në sheshin Skënderbej? Ju lutem vetëm për një çast, ktheheni kokën pas dhe më thoni. A e shihni dot sahatin e Tiranës? A e sheh dot ndonjëri nga ju kullën e sahatit? E zhduku Erjon Veliaj me një firmë që hodhi. Kaq vleti për kryebashkiakun e Tiranës, simboli i kryeqytetit tonë. Kaq vleti identiteti i kryeqytetit. Edhe sot në 103 vjetorin e Tiranës kryeqytet, zari Edi Ramës në bashki po mundohet na hedh hisyve sikur promovon kulturën me inskenime koncerte lagjesh, ndërkohë që pak metra më tutje rënohet Radio Tirana në një kurs shkatrimi paksim, gati për të ndjekur të gjithë vilat e tjera tradicionale të rrugës Konturani, të cilat ja kanë lënë vendin kullave të betonit e që e kanë shndruar atë zonë Tiranës nga dikur në një oaz mimozash, tashmë në një labirint betoni. Nuk do të habite shafare në fakt nëse kryebashkiaku i Tiranës sërish do të guxonte që ju, së bashku me mua e gjithë ne, na quante shpellar. Ky është kryebashkiaku i vetëm në Europë që publikisht ka thyer të rinj që jetojnë konvikte, pa cilët Tirana mbetet e shkret. Të rinj të reja nga e gjithë Shqipëria që vinë Tiranë për studime, prindrit e tyre paguajnë miliona euro qira. I sjellin Tiranës para, vrull, energji. Energji që do duhet i kishte vetë një qytet me 1 milion banor, por ja që nuk i ka, sepse ky qytet nuk administrohet. E nëse do të administrohej, Tirana nuk do të kishte këtë kaos përditshëm, këtë stres në trafik, të ajër të ndotur që e titim të gjithë, demokrat e socialist. Ky është qyteti ku ka më shumë policë bashkiak se PEM, ku ka më shumë kondicioner një zyrë shteti se ngroje në kopshe, në shkolla apo në çerdhe. Ky është qyteti ku kryebashkiaku bën aktorin dhe aktori bën rolin e investitorit strategjik. Këtu shqicit vogël ambulanti konfiskojnë tezgën, ndërsa kriminelit i thuhet biznesmen. Këtu jemi në qytetin ku shëndetësia na qen ka falas, por në fakt paguhet në dorë për një varr. Kjo është Tirana ku premtohen parqe lulishte, po kur nuk të sheh syri një lule të mbjellë. Keni ardhur në kryeqytetin e vetëm në Europë që në qendrën e vet mbillen shkurre e jo lule, ku dritat e rrugëve fiken natën e ndizen ditën.
A e dini se për të shkuar në urgjencë në spital, tu mund të shkosh më shpejt me një betoniere se sa me një autoambulancë? Ju që mendoni se në kryeqytet ka siguri më të madhe për jetën, a e dini se këtu zjarfiksja nuk hyn dot brenda lagjeve, sepse oborret bëhen pallate, celulishtja bëhet kafene dhe kafeneja mbushet me fëmijë që nuk kanë ku të luajnë. Kam shumë për të thënë, e nuk flas sot vetëm si Belin, nuk flas si Belin Kolliçi. Unë nuk po ju them vetëm vërtetën time. Këto janë fjalët e inxhinierit Fationit që banon në njësi numër 7. Fjalët e profesor Adrianit nga njësia 9 të Kriselës Studente, të Etlevës Arsimtare, të Arbrit Taksist, të Elenës që është shitse në Laprak, të Sokolit Pensionist, e të atyre mira bashkëqytetarëve të mi nga çdo njësi që kam takuar e që po i dëgjoj çdo ditë. Ato miliarda euro për cilat flet kontrolli i lartë i shtetit janë vjedhur pikërisht Fationit, Adrianit, Kriselës, Etlevës, Arbrit e secilit prej jush që këto vite keni ndjekur rrugën e protestës, por rrugën e të vërtetës. I janë marrë pensionistëve, ushtarakëve, familjeve nevojë, çifteve të reja që nuk blejnë dot sot një shtëpi në Tiranë. Mua sinqerisht më vjen turp që duhet dalë përpara njerëzve dhe të premtoj në vitin 2023 sërish ujt pishëm. Në një kryeqytet që ka më shumë depozita mbi pallate se depozita në bankë. Koha kur shqiptarët paguajnë për një shërbim që nuk e marrin, do të marr fund. Koha kur politikani premton një gjë dhe bën krejt të kundërtën e saj, duhet të marr fund. Koha kur politikani del në çdo ekran, sikur është në Tiranë e ndërkohë shullohet në diell, në Dubai apo në Bali, duhet të marr fund. Kryeministri duhet i rri gatitu shqiptarëve dhe jo e kundërta. Kryebashkiaku duhet i rri pronto qytetarëve, sepse ata kanë duar instrumentin e votës e mund ta heqin me votë kur të duan. Të dy së bashku, Edi Rama dhe zari i tij e kanë drejtuar Tiranën për 19 vite. E kjo masakër urbane, kjo batërdi që shihni në Tiranë, është pikërisht produkti i tyre. Nëse Tirana nuk ndryshon, miqtë e mi, Shqipëria nuk ka për ndryshuar. Një kryeministër në perëndimi ka për korrupsion, është i korruptuar për gjithë qytetarët, si për demokratët, ashtu dhe për socialistët. Një kryebashkiak hajdut nuk ka rëndësi nëse është hajdut socialist apo është hajdut demokrat. Hajduti mbetet hajdut dhe hajduti largohet me votë. E kur dhe drejtësia është e kapur, vetëm vota mund të bëjë drejtësi. Ndaj, protesta më e madhe e cila do të nisë sot dhe do të kurorëzohet në datë 14 maj, do të jetë një protestë për të larguar fillimisht Erjon Veliajn dhe më pas bashkë me të Edi Ramën. Edi Rama dhe nëse nuk e ka moralin të jap dorëheqjen, ne shqiptarët e thjesht kemi detyrën morale ta heqim me 14 maj. Me votë, me votë, me votë. Le ta kthejmë sot Tiranën në këtë 103 vjetor të saj si kryeqytet, në kryeqytetin europian të protestave. Faleminderit gjithve dhe me votë ta largojmë Erjon Veliajn, Edi Ramën dhe të gjithë shpurën e hajdutëve në qeveri me 14 maj. Fitore!